Do, re, mi, fa, sol, la, si? Nuk di. Ha? Nuk di. Leo, ti, is... Mi ke emri. A konga... Isuf, A konga... kung, kung, A, do, re, notë muzikore. Nalo, a është shqip, a është në gjuhë tjetër? Notë muzikore. Do, re, mi, fa, sol, la, si? Po ti për këto pyetje veti kongëtar na ça dim. Po ju ju vetë atjere. Xhoni! Do, re, mi, fa, sol, la, si? S'pe kuptoj krejt kur qysh. I të dhon, i të dhon shumë shpejt. Edhe është këngëtar, Xhoni, e? Kika, muzikant që nuk di notat muzikore. Nota. Gani. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do. Bravo. Okej. Gania shpëton edhe shpëton Ferizaj. Pyetja për juve e dyta në muzikë është. Ku rrin pentagrami muzikor? A di çfarë është pentagrami muzikor?